Brenda 10 minutave, njoftoi 4 vendime të ministrisë që i kanë lënë të drejtojë. Vendimin për largim nga detyra, ndryshimin e funksioneve në detyrë, apo transferimin e menjëhershëm prej angazhimeve aktuale të më tepër se 50 diplomatëve shqiptarë. Ministri në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme Gent Cakaj nuk harron të falënderoj ata që kanë punuar me përkushtim, por nuk toleron ata që kanë shkelur detyrën. Disa prej tyre për shkaqe krejtësisht disiplinore, disa prej tyre për tejkalim të kompetencave, shpërfillje të detyrave në punë, apo veprim në shpërputhje me normat diplomatike, acenim të imazhit të Shqipërisë, nuk do të jenë më aty ku janë. Vendimi i dytë ka të bëjë me konsulatat. Po ashtu komunikoi se 80% e konsulatave të përgjithshme të Shqipërisë nëpër botë nuk do të jenë më të njëjta. Ndëshkimi i pret ata që nuk kanë dënjuar të përgjigjen qytetarëve, paralajmëroi ministri në detyrë Gent Cakaj. Dhe të gjithë ata që kanë lënë letra, ankesa e sugjerime pa përgjigje të madhësive me metra pothuajse më të mëdha se sa vitet e tyre në detyrë, ose largohen më njëherë, ose kthehen në ministri për të shërbyer sipas nevojave të këtushme. Të tretin vendim ja ka rezervuar konsujve të nderit. Unë po ashtu komunikoj se mbi 20 konsuj nderit të Shqipërisë në përbot, s'do t'jenë më përfaqësues të nderit të Shqipërisë në përbot. Në fund komunikoj se në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, mbi 50% e pasaportave diplomatike dhe të shërbimit do të shpallen të pavlefshme dhe do t'jenë jashtë funksionit. Këtu kujtoj për të gjithë ju se numri i pasaportave diplomatike të Shqipërisë dhe pasaportave të shërbimit të Shqipërisë shkon mbi 2500. Dhe kjo është jo vetëm në norma të papranueshme, por në fakt është edhe një praktikë e pabesueshme. Dhe kjo praktikë e pabesueshme do të marrë fund që nga java e ardhshme. Për ministrin në detyrë Gent Cakaj, të gjitha këto janë vetëm një pjesë e reformës në diplomacinë shqiptare.